Gjyshja e la për 8 orë në makinë, ndërron jetë një vjeçare. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një vajzë një vjeçare në New York vdiq pasi gjyshja e saj e la në sedilin e pasme të një makine për 8 orë ndërsa ajo shkonte në punë, tha policia. Gruaja 54 vjeçare haroi ta linte 14 muajshën nën kujdesin ditor gjatë rrugës për në punë të hënën, tha departamenti I policisë së qarkut Suffolk në një njoftim për shtyp. Prafërsisht 8 orë më vonë, gruaja shkoi për të marrë fëmijën në kujdesin ditor, që ndodhet në Redwood Lane në Smithton, kur kuptoi se e kishte lënë fëmijën në automjetin e saj, tha policia. Vogëlusha u dërgua në spital ku u shpall e vdekur. Vdekja është nën hetim dhe policia nuk ka thënë nëse do të ketë ndonjë akuzë për rastin. Ky është fëmija I 15 të që vdes në automjet të nxehtë këtë vit, sipas nohitstroke.org, një faqe interneti e drejtuar nga një pedagog I Universitetit Shtetëror të San Jose që gjurmon vdekjet e nxehta të makinave. Temperatura e lartë të hënën në Smithton, e cila ndodhet në bregun verior të Long Island, ishte 83 gradë. Temperaturat brenda një makine mund të rriten 20 gradë në vetëm 10 minuta, sipas administratës kombëtare të sigurisë së transportit në autostradë, dhe shpesh, kjo është e mjaftueshme për të shkaktuar hipertermi. Brenda një ore, temperaturat e makinave mund të rriten më shumë se 40 gradë, edhe kur temperaturat janë të ulta. Temperatura e trupit të një fëmije rritet 3 deri në 5 herë më shpejt se ajo e një të rrituri dhe një fëmijë mund të vdesë kur temperatura e trupit të tij arrin 107 gradë, tha administrata e sigurisë.